Çështja e cilësisë së shtetit. Cilësia e shtetit në një vend që do të digitalizohet, do të jetë shumë e lartë. Pra, digitalizohet Estonia. Po aty shteti funksionon kështu si orë zviceriane apo Zvicra. Edhe në Zvicër funksionon shteti tëp. Kjo që ka ndodhur në fakt, në optikën time nuk është gjë e jashtëzakonshme. Pasojat janë shumë të rënda. Por për sa i përket çedencës në vetvete, është një çedencë e zakonshme. Po pse ç'a ndodhi në doganat shqiptare? Ç'a ndodh në tatimet shqiptare? Ç'a ndodh në Ministrinë e Arsimit në Shqipëri? Ç'a ndodh në tenderat shqiptare? Ç'a ndodh me koncesionet? Në qoftë se ti krijon një sistem bazuar mbi korrupsionin, ku korrupsioni është halka ku mbështetet, pra kolona ku mbështetet sistemi, atëherë ky do të jetë realiteti. Por në rastin e doganave, kur ti çadon diçka në dogan, aty humbi ca lekë, nuk është një problem shumë i madh. Apo në rastin e, nuk e di, tenderave, aty humbet, humbasin përsëri ca lekë dhe nuk është një problem shumë i madh. Këtu vjen te pasoja, pasoja është ajo që bën diferencën në këtë rast, që është shumë e madhe. Po çfarë pristim ne të, domethënë, unë se kuptoj pse çuditen shqiptarët. 194 milion euro dhënë vetëm 3 apo 4 kompanive shqiptare për sigurinë e informacioneve online. A do duhej që të kishin garantuar një sistem të sigurt kundër hakerimit? Shiko, në qoftë se ti ke destinuar vendin tënd, apo qeverisjen tënde, shkoj drejt digitalizimit, ajo do të marri, mund të dojë të marri dhe 194 dhe 294. Por nuk e kam problemet e shifra unë. Hajde të vëmë e bast, se sa përqind e këtyre lekve kam vajtur vërtet për atë shërbim. Pra sa përqind e këtyre 194 milion euro kam vajtur vërtet për shërbimin informativ që pretendoj të realizoj. Dhe ky është problemi që kemi kudo ne. Kjo do të ishte arsye për një hetim të thelluar. Po, është e njëjta shkollë. Pra kjo është shkolla e politikës shqiptare. Pra merr lekët, ndaj në mes, gjysmave në aty, gjysmave në ura, gjysmave në xhepi.